Arsimi profesional është kthyer në një sfidë për të rreshjen e më shumë të rinjve. Kryeministri Edi Rama gjatë një vizite në shkollën e rikonstruktuar profesionale Nazmi Rushiti në Peshkopi, vuri theksin në nevojën e të rreshjes së nxënësve me rezultate të larta në arsimin profesional. Sipas kreut të qeverisë, një shkollë profesionale është një siguri për gjetjen e një vendi pune. Shkolla profesionale nuk janë shkolla për ata, vetëm për ata që janë me nota të ulta në vjeçare dhe gjimnase. Shkolla profesionale janë për ata që janë të shkëlqyer, që shkojnë dhe marrin mësime informatike apo të ndryshme. Por sidomos për ata, është mundësia një zanati. Ndryshe, do argjojnë kohën, do argjojnë të ardhurat e familjes, edhe në fund do ngelen si peshku pa ujë, pa asgjë. Ndërkohë që do marrin një zanat, e kanë një çelës në xhep. Në shkollën e mesme profesionale Nazmi Rushiti, ofrohen kushte moderne për 300 nxënës të profileve të ndryshme si hotelari turizëm, informatik, ekonomik, por edhe për stafin e mësuesve të kësaj shkolle.